Më herët, gjatë bisedës që patëm me kolegun Eni Ferati, ai na shpjegoi se si në fakt sot ishte zhvilluar përpara drejtorisë së përgjithshme të policisë protesta lidhur pikërisht me të zhdukurit në Saran, teksa gjithashtu edhe familjarët të tyre patën një prononcim për mediat fill pas vizitës që ata patën me drejtorin e përgjithshëm të policisë zotin Muhamet Rumbullaku. Bëhet fjalë pikërisht për familjarët e dy personave të zhdukur në Saran, Fatmir Sulovari dhe Leonard Theodorit. Ishin sot në një protest për para drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit, me pankarta në duar, në fakt ju keni pasur mundësinë gjatë gjithë kohës në ekranin e Euronews të ndiqni edhe momentet të protestës së tyre, por ajo që vlen për t'u theksuar është se drejtori i përgjithshëm i policisë, siç u thash më herët, zoti Muhamet Rumbullaku, u takua me tre prej familjarëve të personave të zhdukur për t'i informuar ata për ecurinë në lidhje me hetimet. Ndërkohë, në lidhje me zhdukjen e dy personave, është arrestuar një 28 vjeçar me emrin Sofokli Baxheri për veprën penale të kryerjes së veprimeve që pengojnë zbardhjen e së vërtetës. Pra, dyshohet që ky person mund të ketë informacione, por nuk pranon të jap ato detaje për policinë. Për këtë arsye dhe është ndalur. Unë kam kënaqësinë në fakt të kem në këtë çast dhe falenderoj shumë që pranoi të jetë pjesë e programit zotin Altin Gjeni, i cili është kushuriri i të zhdukurit, njërit prej tyre, pra zotit Sulovari. Ju falenderoj shumë zoti Altin, që gjetët ko. Jam shokingush, përshëndetje. Po, okej, okay, shokingush, ndjes. Më falni, cili është informacioni që ka familia dhe cili mendojnë ata që është shkaku ose arsyeja kryesore e zhdukjes së tij? Po, dyshimet lidhen me një pronë në shitje, si shtuhet, dy herë nga ky person i dytë i humbur me emrin Koçole. Një sjarim për televizionin tuaj. Po. Koçolja me Krasniqi nuk janë shok. Janë të njohur. Është një njohje diku nga viti 2006, ku ne ndërtonim një disko Eldorado në dikushme. Aty Koçolja ndimonte si vendas ku ne mungonim. Shikonte ambientin, e mande në ruajtje. E menaxhonte. Me këto materialet, jo menaxhonte, por te përishte një person që njite pikat e ku blieshi materialet si vendas. Okej. Okay. Do më këtu bjefton. Miri pas e nga i moment ruajti respektin për djalin, e ndimonte nga në ekonomike, e mbante pran. Dhe me sa jemi ndjeni, Koçole ka bërë shqitin e një toke diku në Quk. Dhe si pas të dhërnave që kemi, sur kjo toka qenë pa letra dhe shqitur dyherë. Është bërë pagesa nga një person erën e parë dhe erën e dytë këtu ka ngecur historia. Është kërkuar ndim nga Ndim Krasniqit, i cili ka ikur nga fjeri ditën e martë. Kuptoj që ka qenë shumë i kërcënuar nga shumë persona që ne kemi intervistuar. Kush e kërcënonte dhe pse? Tani shpeshherë në ambientin ku na ndodheshin ditën e duke gdhir e njëte, duke gdhir e premte, e njëte e premte, dikush e merrën në telefon shpeshherë dhe mirje pyeste si pasi të shumëtare që cili ishte. Dhe përgjigja ishte Ishte ai, tani cili ai? Nuk ja u tha asnjëherë. Asnjëherë. Personi që të ka treguar dhe dëshmi, nuk e thotë që fliste me filan person. Mirë ka qenë një karakter, një djalë që merrte përsipër edhe në mbrojtje e njerëz, domthonjë një tip i çuditshëm, ëh. Një djalë që për vlera që kishte do ta dhënonte çdo lloj mashkullje. Shumë guzimtar djalë, po në këtë rast, mbrojtje këtij personi që qelloi. Çfarë lidh Fatmirin me Leonardin? Thjesht një njohje nga koha e diskos Eldorados. Që prej asaj kohe? Që prej asaj kohe? Qfar qfar informacion është mendoni ose dyshoni ju që kanë bërë policinë të mendojnë se ka zoti Sofokli Baxheri, 28 vjeçari? Nuk jam djeni këtë emri. Nuk jenë në djeni të këtë emri. Okej, okay, sepse kjo është i person që është ndalur nga policia, po. Kemi të gjuar, po nuk e njohim të emër. Qfar arritën të kuptojnë familjarët nga biseda që patën me zotin Muhamet Rumbullaku? Po, policia, drejtoria e Tiranës premtoi, e tha se që ato janë një rrugë të mbarë, po dyshimet tona janë pak se policia shtetit tonë në përgjithësi zvarrit. Jo policia, po çdo pjesë shtetit tonë zvarrit situata. Dhe frika më e madhe që mos kemi fatin e tyre 13 të humurve në zonën e Vrinës ku ka ndodhur ngjarja, pasi nga 13 veta 3 janë të gjetur, 4 janë të gjetur, 53 janë të humbur. Është një zonë me një teren shumë të vështirë, me gjole, me lumenj, me detin pranë, shu që është duke adituruave, është shumë e thjeshtë për njohës të zonës. Zoti Gjini, a ka pasur pas momentit që ata janë zhdukur ndo një telefonat nga personat të tretë që mund t'jetë bërë familjarve, ndo një kërcenim tjetër, ndo një informacion se ku ata mund t'jenë?
Asnjë telefonat, asnjë telefonat. Dyshimet tona zonë janë të shumta, po të dyshosh ndaj dikujt është logjike. Ama ta shpresh dyshimin tënd, për mua është dyshim, për ju pasaj është fakt. Shku jemi shumë të kujdesshëm në ato që nxjerrim nga goja. A ka ndonjë fakt konkret që ju ose familjarët ose dikush tjetër mund t'ia dorëzoj policisë që mund ta ndihmojë në zbardhjen e kësaj ngjarje përveç historisë që ju më treguat nga ish Eldorado? Janë dorëzuar të gjitha, unë dhe vlezë dhe Vatmir dhe gjithë misia dyshojmë të shumë pista tjera. E para njërë ne kemi bërë një investim në vitin 2006, një investim dikut prej 1 milion e sa eurosh. Lek të mbledhura nga emigracioni i 5 familjeve, të 4 vlezës Fatmirit, edhe unë kam qenë në 1% të vogël investitor të e-ambient. Edhe ishte një investim që kuptohet të ishin lek të hymë në borgje, fatikisht. Në banka, në miksi, edhe Fatmiri ishte personi kryesor dhe familja ti që e vonde shumë këtë borsh pas prishjes diskos. Me shpresë se një ditë mund të legalizohet, do merë një kredit të shkëllurim e sabet tona. Shtetin të rrinë në mënyrë arbitrare, dhe unë në akuzoj shtetin të rast. E shkaktari që djali humi komplet çdo lloj shpresë. Edhe humi vigilencen, edhe pak alkohol pinte, kërkonte me çdo kusht një mënyrë mbijetese. Ishte baba i dy fëmijëve, jetonte në Tiranë me shtëpi. Tira është një qytet që kërkon kargji me shumë Fatmiri, të mëdha. Flasim gjithmonë për Fatmirin, për ta sqaruar për ata që na ndjekin. Gjithmonë për Fatmirin. Cili është po, ishim të gjithë. Po. Ishim të gjithë në ankth të madh për këtë, edhe kuptohet që kur tha që te ambient do ndryjë një investitor strategjik, që këto gjëra vetëm në Shqipëri ndodhin. Disu ka qenë, nuk është bërë një ndërtim pa leje. U ndërtuam me leje të komunës dhe sipas porosisë saj, hekur dhe dru, pa beton. I nuk u ka ardhur disa herë në kësa mbil, asje nuk e përshi. Pra arsye se ajo kishte kaluar në njollën e satelitit kombëtar në 2007. Kuptoj, po. Dhe papritur, kjo është turp për një shtetë, meri vendim kaq kategorik, prisha një ambienti dhe nxjerr njerëz para fakteve, këtu ndodhe drama. Ajo është shkëputur shumë nga ne, nga familja e tij, nga vëllezëria dhe rinë shumë shpesh në Sarandë. Vetëm që mos se u thotë një fjalë që do merrni kompensim për këtë prishje nga ana e shtetit. Nuk morët asnjëherë. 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 Çfarë ka ndodhur me atë pronë për cilën ju flisni tani? Aktualisht i flasim? Ta ajo pronë ka mbjell vetëm gërmallat me hodhën vërreth 1 milion e ca euro, afërsisht 1 milion e ca euro, edhe u larguam vetëm me 4 milion e 680.000 lek. E kuptoj. Më shpjegoni diçka, nëse e keni si informacion, cili është personi i fundit që ka takuar Fatmiri për para se të zhdukej? Pra kontakti fundit? Djali ka dhënë dëshmin edhe në një televizion tjetër, edhe unë kam dëshmin e ti fatikisht, privatisht, edhe thot që atë natë, këta kanë qenë një angë, thëma si mos Koçolja, personit dytë i umbur, shikonte shpesh në rrugë, për çdo makinë që kalonte dhe shpesh Fatmiri e pyeste, thoshte, pse ke gjithë angë? Dyshoj se mos ishin ata. Dikush merrte në telefon, e thoshte, kush të mori telefon? Ishte ai, tani ai, ai mbeti gjithmonë një enigmë, ai. Po unë nuk besoj kur se mund të jetë një thjesht një ekzekutim për 8 milion lek. Nuk besoj kur që një grup i strukturuar se... Ndaj dhe unë ju pyeta, a ka pasur ndonjë telefonatë pas ngjarjes? Daman, nuk besoj që njerës profesionistë, ata ka qenë profesionistë, të rëmbejnë dy persona, të majhë për sipër... Zoti Gjini, a ndjeni vetë personalisht i kërcënuar? Jo, s'kam se të jemi kërcënuar. Më kuptaj. Ne jemi njerës të zotit, që arti e shkruar. Po ju nuk është se keni pasur telefonata si që ka ndodhur personave të tjerë? Jo, s'kam asnjë telefonatë. Historia me atë ndërtesë që më treguat është e mbyllur totalisht? Jo, ne aty do kërme... Të 2006-ës ambienti e shedhur, ne kemi edhe në gjyqë, shtetin, pa të dëmë që ka sjellë, edhe presim për gjyqje me anë avokatit tonë. Kur keni pasur ju bisedën e fundit me Fatmirin? Para një jave. Nga ngjarja. Komunikim normal? Ka qenë komplet. Një komunikim normal, ka qenë tepër i shqetësuar, i papërqendruar në kuptimin se si e shprehje që thonë arabët që i mbytur i kapet dhe pas gjarprit. Në çaste ku njeriu i humbet të gjitha, i shket tokën në këmbë, kërkon aleanca me njerëz, kërkon miqësi, të njëjtën. Ju kërkoj ndihmë për diçka? Ne flisim për ditë, çanë madhe tona, ndonjëherë vlesim dhe
të ti gëzimi, së do mos që është qendra e familjes, e këshillon dhe shpesht, veçanërisht, dhe vëzit e tjerë, po presionin për të e shumë i madhë. Se pas të ishim në të gjithë. Do më dhe personi që ishte administron dhe ata ambient totalisht, ishte aji. Dhe fati soli që aji ambient u këthy dhe tragedia jonë. E kuptoj. Dyshoj, që nuk e dyshoj, që më bërë dyshime, që dikush, një person një tret apo i katërt, duke parë të konflikt të kësaj toke, ka përfituar. 8 milionë që të fundit, 8 milionë që i ka qenë i fundit, ka nëzitur, i ka hedhur kësaj situate benzin. Fatë miru ka qenë i karakter që zbëndë kur pas, të më ishte pa mundu që mund të amerje peng, a i ka hyrë të e i mjetë në mirë besim. Ishte pa mundu, djallë tepër i fort fizikisht, shumë i zgjuar, kuptot, vigjilja në gjithmonë. Pra ju po thoni, a i ka hyrë në automjet me dëshirën e vetë pa e kuptuar? Ka hyrë për një premtim që mund të amë një drek bashkë, dalim diku, në premtim që do regulohet kjo shifra, ose iftuar nga një njëri një, nga një njëri tretë. Dhe vëndi ku shuar, ka rënë pritë. Po cilët janë personat që policia u ka marrë dëshmi? Janë vetëm familjarët, apo ka dhe personat të tretë? Ka shumë personat që i ka marrë dëshmi. Nga Sarana mund tjenë të dikurës, me sa di unë, 10-12 personat të një orë i tanë. Plus familja. Në kuptoj. Ju vetë personalisht keni mundur të komunikoni me policin? Po, jemi në kontakt vazhdushme me policin. Kemi dhe në deponime tona, të gjithë ne. Ato që dimi kemi rëfyër atje. Nga biseda me Zotin Muhammed Rumbullaku, familjarët, arritën të kuptonin diçka konkrete, mënyrën se si përshkojnë kërkimet, apo? Zotin Rumbullaku i dha shpresë vlezërve të Fatmirit edhe familjes që punimet janë një rrugë të mbarë, kërkime janë rrugë të mbarë dhe besojmë thonë se do zbulohet shumë shpejt e vërteta. Këto urojmë dhe ne. Zoti, gjini po, po, po. Ne kërkojmë vetëm trupin e djalis. Ka një nën, ka një babë që përda tje, të paktën. Që zotë i gjini, ju i keni umbur shpresat që mund tjetë gjallë? Nuk besoj, Fatmir ishte gjallë, unë pak arrakat, po që ishte korekt me miqët e ti, me familjën e ti. Njofton të, mase jo vendodin e sak, po thoshtë që vi për dy dita, për pako vinte, nuk ishte gjallë që umbiste. Së të mos ka pas një lidhje të për shpirtrore me gocën e ti. Ishte 3-4 erë në ditë, në vajzën. E kuptoj. Duat të të falenderoj shumë, zotë i gjini, që gjithë të të forcën për të ndarë gjitha informacionet. Shumë falem derit. Unë i falenderoj, punë të mbarë, në sukses. Falem derit shumë.